Përshëndetje, zonja e zotrinj, mirëserdhet në aktualin në televizionin publik të Kosovës. Në këtë edicion do të bisedojmë për të rreshurat e shumta të borës dhe temperaturat e ulta në kohë pranvere. Po ashtu do të trajtojmë ndryshimet klimatike dhe ndotjen e ajrit. Do të flasim edhe për arsyen se pse ndodhin këto ndryshime klimatike dhe si reflektohet kjo në mjedisin ku jetojmë. Këtë tema do të diskutojmë me të ftuarin në studio, doktor Valbon Bytyqi, ligjërues i lëndës klimatologji dhe meteorologji në Fakultetin e Shkencave Matematiko-Natyrore. Valbon, përshëndetje dhe mirëseerdhe. Mirëmëngjes, mirëseerdhe. Po ashtu do të lidhemi edhe me Besim Aliun, udhëheqës i meteorologjisë në Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës, me të cilin do të lidhemi përmes Skype-it. Përshëndetje Besim. Përshëndetje për juve në studio. Mirëseerdhe në Aktual. Faleminderit, Mr. Gjej. Po filloj me Valbonin njëherë, e kemi pyetjen e parë, përse kemi tërhequr shumë ato borës dhe temperaturat ulta në kohë pranvere, ose pse ky dimër në pranver, a mos janë duke u shkundur plakat, si thot populli? Atëherë, këto ditë mbi Evropë vret se është fuqizuar anticikloni Siberis dhe cikloni Islandës, që janë dy masa kryesore barike, të cilat sjellin motë të ftoftë, dhe të cilat kanë depërtuar pastaj në drejtim të jugut, përkatësisht nga dishulli ballkanik, sepse ishte përfshirë jo vetëm Kosova, po dhe gjithë nga dishulli ballkanik. Këto janë dy zona barike, njëra është shtypjes së lartë, anticikloni i Islandës, i Siberisë, falni, dhe shtypjes së ulët, anticikloni i Islandës. Dhe meqense cikloni i Islandës është një masë e cila është e ftoftë dhe e lagër, që nuk kupton se sjell motë të ftoftë dhe të shoqëruar me rreshjen, këtë rast me borë, dhe në anën tjetër vinte anticikloni i Siberisë, i cili sjell motë të thatë, mirë po të ftohtë. Dhe kësaj këtë ditë në drejtim të Evropës, përkatësisht Evropës jugore, nga dishullit ballkanik, sollën këtë motë në ditën e pranverës, që rezultoi pikërisht në ditën e pranverës, ose ta themi astronomikisht në ditët e fundit të dimrit, sepse dimri përfundon me ekuinoksin pranveror, që këtë herë rezultoi të jetë me datën 20 mars. 20 mars. Por, do më thënë, kjo, ndikimet e këtyre cikloneve kanë bërë që të kemi këtë kohë, po, këtë mbretrim të kohës tani. Këtë mbretrim të kohës. Qëka është duke mbretruar në këto momente dhe qëfar mund të presim? Në këto momente, ka disa mundësi sot për të parë në mënyrë virtuale pamjet të cilat janë aktualisht mbi Evropë dhe mund të shifën rastën të cilat kemi disa ciklone të paraqitura, sikur se këtu që është cikloni i Nëse ke mundësi, Valbon, drejtohesh nga kjo kamerë, apo Valbon? Pra, disa zona të cilat mbretron sot për shkak moti i ftoftë, në pjesën veri perëndimore të Evropës, kemi të paraqitur një ciklon, pra të cilat mund të shifën nga pamjet këtu në telefon, që janë masa të ari të cilat rrotullohen në drejtim të kundër të akrepave të orës, dhe në anën tjetër, nga ana lindore e Evropës, në drejtim të Siberisë, kemi të paraqitur anticiklonin e Siberisë, i cili zhduket tek në fazat e vonshme të prillit dhe të majit, kur thuajse shkrihet bora më të madhe dhe në gjerësi të mëdha gjeografike. Këto ditë në Kosovë mbretëroi një motë jashtëzakonisht i ftohtë, ku temperaturat madje natën e kaluar kanë shënuar minus 6-7 gradë, pra ishte një natë e ftoftë, sepse u rezultua nga dita... Ishte një ngritë... Po, ngritë më mëngjes, madhe, po. Për shkak se nata ishte e kthjellët, zakonisht në netet e kthjellëta, moti ka tendencë që energjinë akumuluar gjatë ditës përmes rrezeve të diellit ta lirojë, për shkak se nuk ka vranësira të cilat do ta mbronin. Andaj në këtë mënyrë ne mund të shohim që kjo masë e këtij cikloni më të vogël, i cili ishte në pjesën lindore të gadishullit ballkanik, është zhvendosur në drejtim të detit të zi, që nuk kupton se këto ditë të ardhme do të kemi motë më të mirë, më të kthjellët, më të nxehtë dhe do të filloj do të flasim, po, gjithsesi do të flasim me besimin për këtë temë, por në aspektin e historisë ose përvojës ne dimë që Kosova ka pasur gjithmonë do më thonë motet të qëditëshme ose të ndryshushme në pranverë, do më thonë derin si mahat mend e maj mend që ka pas edhe në prill ndo njëherë treshurat të borës. Kemi pasur edhe prill ndo shta dhe shumë të nxehtë që filloj si verë, pas taj maj edhe qershori ndryshuan. A mund të na tregosh qëfar përvoja është ka pasur deri tash në Kosovë në aspektin e ndryshimit të motit? Për publikun duhet thënë që moti është një qështje shumë dinamike. Pra nuk do thotë që me datën e njëjtë të përsëritet moti i njëjti çdo viti, që nuk kupton çfarë moti ka qenë si vit me 21 mars 22 të jetë po ashtu edhe në vitin e ardhshëm. Moti është një çështje shumë dinamike, klima është një çështje fizike, që do të thotë se ndryshon në varësi të faktorëve klimatik që e përcaktojnë klimën në një regjioni.
Historikisht, dihet që ditët e tilla me motë të vranat, me motë me reshje, me ngrica, kanë zgjatur edhe deri vonë. Ata që i përmendët më herët, çështjen e ngricave në popull nifët si një lloj feste, festa e Shëngjergjit, ku thuhet që cungun e mbram e të fundit pra të lihet për datën e Shëngjergjit. Shëngjergji shënohet me 5-6 maj, që do thotë se populli ynë, pararësit tanë kanë ditur historikisht se deri kur mbretron një mot i tillë, edhe gjithmonë drurin që e kanë përdorë për ngroje, kanë ruajtur deri në fillim të majit. Pastaj ata kanë ditur edhe kohën kur vije të mbjellurat pranverore. Këtu do është atër, qëfar impakti ka, qëfar efekti ka ndryshimi i motit ose treshurat e borës në pranverë në aspektin e të mbjellurave, por dhe në aspektin e cekët pak para se të hynim në studio dhe të fillonim me emisionin që në aspektin e grumbullimit të ujrave. Ky mot këtë ditë nështë e ishte i ftoftë të themi për njerëzit, nësa për disa gjallesat cilët u liruan pak se me një mot më të nxehtë disa ditë më herët, mirë po ka efekte shumë pozitive. Së pari, sidomos për pemët të cilët lulzojnë në këtë kohë të vitit, moti i nxehtë sikur se i detyron ose i nxit që të lulzojnë më herët, por ne e dim që prilli pastaj mund të marrë me një mot më të ftoftë. Andaj mund t'i dëmtoj sidomos ato që janë më të hershme, kajsit, qershitet e të tjera. O shumë i rëndësishëm pastaj edhe për grurin, që do të mbaj grurin një shtresë të borës, në të cilin gruri nuk do të dalë në sipërfaqe që mund të dëmtohet më vonë, por do të ruaj që më vonë të kemi të korrura shumë të mira në këtë vit. Pastaj është shumë i rëndësishëm bora për çështjet e akumulimit të ujit. Bora shkrin nga dalë, dhe në këtë mënyrë ju mundësohet ujit që të infiltrojë në përshkëmbi, që do të thotë se do të krijohen ujra ndoksore shumë më tepër se sa në qoftë do të ishte reshje e shiut, po këtë rast rastisi për fatin tonë të mirë që të ketë reshjet e dëborës, dhe në këtë mënyrë në fazat e mëvonshme do të kemi ujë më tepër, që është jashtëzakonisht jetik thoi se për çdo gjallesë. Por ata kur përmendë historikisht duhet kuptuar që motë të tillë në Kosovë ka shënuar deri në muajin maj. Prishtina si datën e fundit të paraqitjes së ngricave ka pasur më 19 maj. Prizreni me 2 maj. Që do thotë se jo të marsi, kur jemi tash në këtë periudhë të javës e fundit të marsit, por ka qenë prilli ose dhe maj, kur është paraqitur dita e fundit me ngrica. Prandaj, cila kohë e majt, e moment fillimi i majt? 19 maj, që i bie java e tretë e muajit maj, ka qenë në Prishtinë. Në Prizren, përkatësisht rrafshin e Dugagjinit, është më nxehtë moti, klima është më e nxehtë, për shkak të ndikimit të masave të ari që vinë nga deti Adriatik, është paraqitur 2 maj, që i bie një 2 javë më herët. Prandaj edhe dihet nga kushtet klimatike të Kosovës që klima e rrafshit të Dugagjinit, pranverën këtë rast është rreth 2 javë më hershme se sa në rrafshin e Kosovës, pra në pjesën lindore, andaj edhe të mbjellurat, të cilat zhvillohen gjithmonë kanë një 2 javë më herët kohë për bujqit në Dugagjin në raport me bujqit në rrafshin e Kosovës. Regjia, nëse kemi mundësi të lidhemi me Besimin, sepse pastaj do të vazhdojmë me temat e tjera, me ndryshimet klimatike dhe ndotjen e ajrit. Besim, përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje për ju. Atëherë Besim, na trego, na diskutum pse kjo borë në pranverë dhe pse ky motiv toft, po çfarë do të na presë në ditët në vazhdim? A mund të gëzojmë qytetarët që s'paku të japim ndonjë informat të pozitive se do të kemi një mot më të favorshëm? Po, sigurisht se tani vendi ynë vetëm është duke hyrë në zonën me presion të rritur atmosferik, kështu që në fushat barike kemi rritje, por që rritje do të kemi edhe në grafikën e fushave termike, kështu që temperaturat minimale gjatë natës sondme do të jenë dikun -4, -5 gradë Celsius, por që në ditët të vijem temperaturat maksimale do të rriten, por edhe ato minimale. Kështu që ditëve të arshme, kujtoj nga dita e shtunë e tutje, do të kemi temperatura tipike pranverore, gjë që do të ju përgjigjen edhe gjerësive dhe gjatësive geografike të vendit tonë, të temperatura, do të jenë në rritje. Sasitë e borës është një interes sigurisht për qytetarë, se sasitë, ose më mirë me thonë trasia e borës, në rrafshin e Kosovës është regjistruar dikon 26-27 cm, dikon ka pas edhe 15 cm. Shpëndarja e reshjeve dihet në aspektin gjeografik nuk ndodh njësoj në gjithë territorin e Kosovës. Sasi më të mëdha kishim dikon në lindje të Kamenicës deri në 60 cm borë. Në qytetin e Ferizajt janë regjistruar 26-27 cm, të cilat kur janë shkrirë ato,
kanë dhënë një sasi të ujit 45 litra që nënkupton se këto rreshtje ku shkrihen që fatbarsisht po shkrihen dal nga dal, sepse sikur të shkrihen për një herë do të shkaktojnë përmbytje, sepse toka tani vetëm se është e të ngopur me lagështinë që kishëm më herët, dhe që këto temperatura, edhe pse ndoshta për disa lloje të pemëve do të jenë të dëmshme, sidomos për rrofshën dugaxhinit, ku atje vera, siç e tha edhe kolegu, është më e hershme, atje mund të ndikojnë negativisht këto temperatura. Mirë po, atje edhe temperaturat i kemi paksa më të larta, diku minus 3 është regjistruar mbrëmje në Prizren, në Prishtinë minus 4, minus 5 gradë Celsius, por që dihet se rrofshi i Kosovës ka një klim tjetër krejt, dhe kujtoj që këto temperatura nuk do të ndikojnë, asë sa kemi mindu në asë si profesionist, nuk do të ndikojnë negativisht, sidomos në kulturat, dhe në thotë në fushën e pemtarisë. Këtu du t'jap një lajmë të mirë, sidomos atyre që meren jo vetëm me pemtari, por edhe me mbjellin e fidanive të zarzavateve ose frutave që janë rënjohër, për shambull të atyre që janë pranverorë, të drejtës të tjerave, e po më intereson, ata dëmtohen, sepse tash temperaturat janë tullë të thatë deri të shtunën, por si do t'jenë në ditët në vazhdim dhe a do t'ket treshura në pranverë, apo si kemi parashikimet? Në basë të parashikimeve numerike që kemi na në ditët të ashme, po të kuaj se për dhe ditët të ashme, tash se në fusha termike do të kemi rritje. Kjo borë që tani është për momentin, bujë që e dinë si do mas ata që mirën me pemtari, është mirë që për t'i mrojtër pemët të grumbullojnë borën për atë trungu të pemës, dhe kështu me një farë forme do t'a bëjë një ekuilibër termik të pema, dhe nuk do të ndikoj që gjatë natës të shpresojmë se nuk do të kemi ashtu këtjelime dhe temperatura me të ulësas minus 4, minus 5 gradë Celsius, por është fatë që këto temperatura nuk zgjasin, sepse edhe pëmët e ka një limit të intervalit kohor ku mund të durojnë temperaturat minus. Pikrisht, a ishte e mirëseardhur kjo borë tash në pranverë, sepse gjatë dimrit patëm shumë pak borë, ose të themi 2-3 herë të reshura, gjithsej? Jo, ne kemi pasë reshje enorme gjatë sinës e dimit, mirë pa ato reshje kanë qenë reshje të shiut, kjo borë, patëm edhe borë, po patëm pak, kjo borë sigurës se është e mirë se ordër, unë kujtëj se sidomos të kulturat të gruri, më konkretisht, nuk do të ndikoj as pak negativisht, sepse do të tani vetë gruri është imbuluar me këtë stres, të borës e cila do të ambroj, do më honë bimën, kështu që këto temperaturat që janë gjatë ditës pozitive 4 gradë 5 dhe 7 e deri në fund javë do shkojnë edhe 12-13 gradë Celsius, do të ndikojnë pozitivisht sepse bora do të shkrihet në mënyrë graduale, nuk do të jetë një kontrast i temperaturave si të them pozitive dhe atyre negative, kështu që kujtoj se dëmet që ne kemi mendu nuk do të jenë atë sa janë parashikuar në fakt, por duhet ta dinë bujqit, si do mos ta që mirën me pëntari, se si duhet t'i mbrojnë. Përveç ato që thashtë të mbëllojnë borën atë ku ka, sepse në regionën e pjes nuk kemi fare borë dhe një pjes të veri përendimit atje, mirë po në regionën ku kemë borë, përveç se duhet ta grumbullojnë borën për rrëth trungut, për rrëth pëmës, ata kanë edhe preparate tjera të cilat mund t'i mbrojnë, por sigurisht se ato kushtojnë dhe nëse mirë këtë edine ata që mirën me fushën e pëmëtarisë. Zotë Ali, ju falimderit për paracitin të uaj, po paracitin nga një ambjent mjaft piktoresk, nuk duke që është kohë pranvere, po kohë dimre, sepse është gjithë e bardhë, hapsira mbrapa jush, ju falimderit dhe njerë, sepse sigurisht është ftoft, jashtë tani për të vazhduar edhe më tej. Falimderit nga ju, nuk patëm më rrimë brenda, për da të arsumirë dhe këtë me këtë teknologjien, me katër gjithë të lidhme. Po, dhe në këtë kohë... Kemi ftoft, temperatura është 4 gradë, 4 gradë kemi temperaturën më tale, ato vetëm që shkojnë duke uritur. Ju falenderoj edhe nga ju dhe përshëndetje për të frionë në... Po, atër Valbon, e dëgjuam edhe besime, se qëfar tha, dhe më thonë pak parashikime, po presim lajme më të mira dhe sigurisht temperatura më të larta dhe ndryshime në aspektin pozitiv, sepse gjithë njerëzit po e presin këtë në pranverë, ishim të përgatitur për të pasur një motë më të mirë. Por të flasim pak për ndotje në ajrit, sepse gjatë dimrit, Kosova, në këtë ko pandemije, nuk është marë askush me ndotje në ajrit, por gjatë dimrit, Kosova gjithmonë ka qenë në top list në aspektin e ndotje së ajrit, edhe jo vetëm Prishtina, por dhe shumë qytetet e tjera të Kosovës.
si a do duhet ishte prioritet çështja e ndotjes së ajrit, domethënë mos ndotja, jo ndotja. Po sigurisht duhet analizuar ndotja se prej nga vije, se pari duhet shikuar faktorët që ndotin ajrin dhe tek ne dihet faktori kryesor janë termocentralet, pastaj numri i madh i makinave të cilat çarkullojnë nëpër qytete, ndotja ka një luhatshmëri në varësi të numrit makinave që janë atë moment në qytet, për shembull në orë të caktuara, siç është mëngjesi, drejka, pastaj rreth orës 4 kur njerëzit dalin nga puna, pra që quhen sikur koha e pikut. Por duhet shikuar edhe pak aspektin natyror të ndotjes, që këtë ndotje që lirohet nga industria, nga komunikacioni, pastaj nga djegja e dronëve nëpër shtëpi, sepse siç e dini, thëngjilli, pra nëpër shumë vendbanime, thojse në gati të gjitha vendbanimet rurale nëpër Kosovë nuk ka sistem të organizuar të ngrohesë, njerëzit djegin drua të ngjill, dhe faktorë të tjerë që e favorizojnë fushat nëpër Kosovë që të jenë më të ndotura. Ashtu siç dihet, në Kosovë ekzistojnë fushat që rrethohen me male, pra fushgropa. Dhe në këtë mënyrë mundësojnë që të krijohet një shtresë e inverzionit termik, ku moti që ka qenë i nxehtë në pjesë të poshtme, në kohë të dimrit, mundësohet që një shtresë e ajrit të lëvizë afërsisht në nivel të maleve, dhe pastaj krijohet një vrancir e cila nuk lejon që të depërtojë rrezë të diellit. Dhe komplet dotja e liruar prej komunikacionit dhe industrisë, gjithë ato që i përmendëm deri tash, faktorët që i përmendëm nuk e lejojnë ndotin për të dalë pastaj nëpër shtresat më të larta të atmosferës. Që do të thotë se ne kemi grumbullim të ndotjes në shtresën e poshtme të atmosferës ose troposferës. Andaj vlerat e ndotjes sigurisht shkojnë shumë lart në Prishtinë, shpeshherë ajri del i rrezikshëm ose i dëmshëm për kategoritë të caktuara. Përveç Prishtinës, cekët që edhe Drenaci ka probleme, domethënë do të thotë hani i lezit, por e dim që për shkak ndërtimit të autostradës, por ndoshta edhe për shkak fabrikës Gjilani, por edhe qytetet e tjera, Mitrovica me sa di unë ka qenë një kohë temë. Ajo që ka po më intereson mu, cila do të ishte zgjidhja, çfarë mund të bëjmë ne, sepse ne nuk mund të shkojmë tash t'ju themi qytetarëve ju nuk keni mundësi të ngroheni me dru dhe me thëngjillet i lëm pikë dimrit mërdhinjen. Por të gjejmë një zgjidhje, cila do të ishte zgjidhja për shembull, ose të kemi mos i përdorni makinat. Mos i është vërtet, është problem për ta kurzuar në mos përdorim të diçkaje nëse nuk ju ofrohet një zgjidhje tjetër. Pikërisht. Por nuk mund t'i thuash njerëzve mos u ngroheni me druhë të ngjillë nëse nuk ju ofron ndonjë zgjidhje tjetër. Duhet kuptuar një çështje që ngroja globale ose ndryshimet klimatike janë çështje të cilat kanë përfshirë gjithë globin. Prandaj kemi kohë të fundit marrëveshjen e Parisit, që vendet janë pajtuar që të ulin ose të mbajnë nën kontroll limitin 1.5 gradë, eventualisht 2 gradë të ngrojes. Zgjidhja çfarë do të ishte? Duhet për shembull tek rasti i termocentraleve, sepse në bazë statistikave që unë kam shikuar, ka thojse në shumë muaj tek kalim të lirimit të ndocëve të NOX-it, SOX-it, të cilët janë ndocët kryesor. Pastaj tek makinat, siç dimë nëpër Kosovë çarkullonin numri i madh i makinave të cilat janë të vjetruara. Pra hiqen nga tregu në vendet e Evropës Perëndimore dhe sillen pastaj në Kosovë për shkak të çmimit më të lirë. Në vendet e Evropës Perëndimore ato kushtozohen në varësi të nivelit të ndotjes. Nëse te kalon ndotjen, pastaj makinat largohen prej çarkullimit. Duhet aty ku ka mundësi financiare tek, po them në mënyrë individuale, tek banorët që të bëjnë izolim të shtëpive. Pra kjo është një formë e shtëpive të tipit të qëndrushëm, për shkak se izolimi do të mbrojë në akumulim të energjisë gjatë stinës së dimrit dhe po ashtu mbron edhe depërtimin e masave të nxehta të ajrit gjatë stinës së verës, që nuk kupton ne kemi nevojë më pak për të përdorur dru në dimër për ngroje, dhe në anën tjetër verës nuk kemi nevojë të përdorim kondicioner të ajrit. Për mos shfrytëzuar kondicioner të ajrit, ndoshta shumë pak e din, po kondicioner të ajrit paraqesin një ndotës ta themi të vogël, por që kur mundësohet të ketë një numër shumë të madh, sidomos nëpër qytete, atëherë lirimi është jashtëzakonisht i madh i gazrave nëpër atmosferë dhe domosdoshmë të kemi një ajër më të ndotur, i cili pastaj do të jetë i rrezikshëm për shëndetin. Sipas statistikave të Bankës Botërore, në Kosovë vlerësohet që ka një numër të caktuar të njerëzve të cilët ta themi vdesin para kohë për shkak pikërisht të këtyre faktorëve që u përmendën. Komunikacioni. Ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë në shëndetin e një popull. Ka kemi pasur, kemi diskutuar këtë temp, po më intereson edhe një gjë tjetër, ta cekim se gjatë mbylljes totale për tremujorin e parë të pandemisë, kemi pas një
Pastrim, themi, të ajrit në nivellet e larta nga pamjet satelitore, do me thonë nga pamjet që kanë qenë të ngjyrosura në rozë dhe të kuqe, në qiell, ato janë bërë të bardha ose të dukshme. A mund të ta diskutojmë edhe këtë çështje, do të thotë kush është ndodhur si më i madh në këtë rast, sepse po prej përveç të anëve negative, pandemia pati edhe anë pozitive të quajmë, për shkak se në atë kohë të mbylljes totale në atë fazat e hershme të para një viti, njerëzit ishin të ndaluar që të shkojnë në punë, që do thotë se komunikacioni ishte minimizuar thuajse në tërësi. Pra kjo tregon që komunikacioni është një ndotës jashtëzakonisht enorm i ajrit. Pastaj ishte kohë pranverës për vendet e hemisferës veriore, fillon stina më të ngrohet, pra koha moti, dhe në këtë mënyrë nuk ka nevojë për një djegje në për shtëpi, për nevojë shtëpiake, dhe nga pamjet satelitore, por edhe nga analizat të bërë në për institucione, institutet të ndryshme, në për laboratorët të ndryshme, është observatoriume, është pa që nivelli ndotjes ishte zvogluar. Prandaj, kjo mbi të gjitha e jep edhe të kjartë një sugjerim tjetër që është i kamotshëm, që ndotës ose faktori që kanë nxitë ndotjen është pikërisht njeriu. Veç i diskutuam dhe i tham, Valbon, unë të falenderoj për kohën, të falenderoj për intervistën që dhatë për emisionin aktual, por edhe për shikuesit e RTK-s. Atëhe të nderuar shikues, kjo ishte e tëra për këtë edicion, ku diskutuam për qëfar modi do të kemi në ditët në vazhdim, për ndotjen e ajrit dhe për ndryshimet klimatike, por dhe impakti që e kanë ato në jetën tonë të përditshme. Ne ju falenderojmë që na ndoqët, miru pafshim, në vazhdim i keni lajmet.